tjerë dhe mendoj se do të kemi edhe ligshëm të mirë të bashkë. Përtej angazhimit të tyre si futboliste, më bëri përshtypja jo ulja e tyre si manekene, kishin rënë këmbën mbi këmbë, dukeshin bukur me ato flok bukur të kuruara, makiazhi, gjitha ishte shumë e bukur. Unë nuk dita fillimisht se çka, po bisedohet dhe tash që të dyja janë shumë të bukura, thua çka janë këto. Dhe më dolën futboliste, çka ishte shumë vlerë e shtuar për jetën e gjithse cilë. Arpër, faleminderit për lajmërimin e mëngjesin e ditës së sotme. Uroj vazhdimësi të këndshme të kësaj diteje.